ti. Një afto një gërmimi vogull të zbulohet kafka e njëri jutë. Gërmimeve të thela që u bën për shtrimin e rrugës në zorën betje mortore të njerëzve në tabje të pejës. Por askur nga autoritetet nuk u morë me to, dire të djelën pas dite, kur u interesua klani rrëth këtyre eshtrave. Nga komune e pejës, thanë se gjatë kose asfaltimit të rrugës nuk kanë hasur në mbetje të tila. Dërsa nga Komisioni Qeveritar për personat të zhdukur, thanë se eshtrat nuk i përkasin viktimave të luftës e fundit dhe kjo është për mandatit e tyre, me që thatë janë e gjendje ka dishmërie për të vepruar. Ga felicia në pej njoftuan se të djelën pasdite, dite, dole në vendjarje dhe janë të këmarër me rastin. Betjet mërtore supozohen se janë të balestve të vërar ka mesi viteve 20-a të shekullit të kaluar. Historia e kësaj vjen në vitin diku 1924-25, kur partizant vinë në pej, edhe fillojnë grumbullimi i populatës shqiptare, kërësisht balit komtar, atë dëtarë vë ata që kanë qenë kundër ati regjimi, dhe në këtë pjesë këtu e kanë bërë përshkatimin. Numëri atyre që u vranë e u varrasën këto, po thua është me mira. A për 2500-2600 janë të përshkatumë të ekzekutuarit si pas popovësit nuk ishen vetë mbalis nga Kosova, dërsa në dishkat të njët kanë hasur edhe në 2015-ën.